Profesori britanik Aidan Heyer dhe politikani social-demokrat Nenad Çanak e shohin Serbinë si kërcënim për paqen e rajonit të Ballkanit Perëndimor, e për shkak të situatës së ndjeshme në Ballkan, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Stoltenberg deklaroi se alianca është duke kryer një shqyrtim të pranisë ushtarake në Bosnjë dhe Kosovë. Pavarësisht insistimit të vazhdueshëm nga komuniteti ndërkombëtar që Kosova dhe Serbia të zbusin tensionet, kjo e fundit nuk e ka zbutur retorikën luftë nxitëse. Vetëm pak ditë më parë, sekretari i përgjithshëm i NATO Stoltenberg dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić polemizuan për ushtrinë. Shefi i NATO-s kërkoi që të mos ketë grumbullim të forcave ushtarake serbe pranë kufirit të Kosovës, por ky i fundit tha se kjo çështje i takon vetëm Serbisë, se ku e pozicionon ushtrinë. Profesori britanik ka treguar arsyet pse Vučić po vepron në këtë mënyrë. Zgjedhjet po afrohen në Serbi dhe Vučić tani dëshiron të tregojë se sa i fortë është. A e gjithashtu po e përdor Kosovën për të larguar vëmendjen nga problemet e brendshme që ka Serbia, por në të vërtetë, ai nuk është edhe aq i fuqishëm sa e paraqet veten, sepse kur NATO i ka bërë presion që t'i largojë trupat nga kufiri, ai është tërhequr. Megjithatë, konsideroi se duhet pasur kujdes sepse e pam çfarë ndodhi në Banjska. Kësaj radhe Serbia nuk do të duhet të shpëtonte pa u ndëshkuar për sulmin atje, sepse gjërat e tilla mund të ndodhin sërish në të ardhmen, nëse nuk kanë dyshkim. Imagjinoni tani se çfarë reagimi do të kishte nëse shqiptarët do të përfshiheshin në një sulm të tillë ndaj serbeve. Kosova do të ndëshkohej direkt, ka thënë Heyer, ndërsa politikani serb Nenad Çanak thotë se Vučić i dërgoi një mesazh të keq Perëndimit dhe se situata sigurisë vazhdon të jetë e brisht. Moska mund të destabilizojë relativisht letë rajonin në dy pika nevralgjike, në kufirin Serbi-Kosovë dhe në vijën e entitetit midis Bosnjë-Hercegovinës dhe Republikës Serbe. Mjafton të dërgojë një dy duzina mercenar për të provokuar një incident në njërën nga këto dy pika dhe për të vënë pikpyetje gjithë paqen në Ballkan, si dhe për të larguar edhe më shumë vëmendjen nga agresioni rus në Ukrainë. Në rrethanat e tilla, akumulimi i trupave të ushtrisë serbe pranë kufirit me Kosovën është një mesazh i keq për Perëndimin i dërguar nga Beogradi, por ai siguron Vučićit një marrëdhënie relativisht të mirë me Putinin, gjë që është shumë e nevojshme në fushatën zgjedhore, duke pasur parasysh popularitetin e madh të Putinit në Serbi, ka theksuar Çanak. Për shkak të situatës së ndjeshme të sigurisë në rajonin e Ballkanit Perëndimor, shefi i NATO-s Stoltenberg deklaroi se alianca është duke kryer një shqyrtim të pranisë ushtarake të përhershme që përfshin Bosnjë-Hercegovinën dhe Kosovën. Këshilli i lartë i prokurorisë ka reaguar publikisht ndaj deklaratave të ditëve të fundit të shkryeministrit Berisha, i cili ka ngritur akuza drejtuar prokurorëve të SPAK që po hetojnë çështjen ndaj aferës së ish-kompleksit Partizani. Në reagim KRP dënon çdo presion që ushtrohet ndaj hetuesve të posaçëm. Këshilli i lartë i prokurorisë dënon çdo shprehje veprim fyes dhe intimidues që synon të denigrojë në mënyrë të padrejtë figurën e prokurorëve apo të ushtrojë presion ndaj tyre, duke i bërë thirrje gjithkujt të mos synojnë në asnjë mënyrë punën profesionale të prokurorëve të prokurorisë së posaçme. Çdo subjekt i përfshirë në veprimtarinë ligjore të prokurorisë ka të drejtë të paraqesë çdo pretendim, ankesë apo kundërshtim në gjykatën kompetente të parashikuar nga ligji për dhënien e drejtësisë. Kjo në një shtet demokratik është e vetmja mënyrë për të arritur tek e vërteta. Këshilli i lartë i prokurorisë deklaron hapur mbështetjen për çdo prokuror dhe u bën thirrje që do vijojnë punën me përgjithshmëri të lartë. Në të njëjtën kohë, këshilli mbështet pa rezervave primtarinë ligjore të prokurorëve të sipërpërmendur dhe të çdo prokurori të sistemit të prokurorisë, duke i inkurajuar ata të vijojnë të ushtrojnë me kompetencë dhe pavarësi të plot funksionin e tyre për ngritjen dhe përfaqësimin e akuzës ndaj kujdo në emër të shtetit shqiptar të pandikuar nga askush. Këshilli i lartë i prokurorisë po ashtu ka vlerësuar punën e bërë deri më tani në të gjitha strukturat e prokurorisë, që sipas KLP janë vlerësuar pozitivisht nga aktorët në vend duke rikthyer besimin tek hetimi. Detajet të reja kanë dalë në dritë nga sulmi me thikë në Dublin, që shkaktoi një val zemërimi me protestuesit që dogjin autobus dhe makina policie dhe vandalizuan disa dyqane. Sipas uniformave blu, autori që plagosi tre fëmijë dhe një grua 30 vjeçare, jashtë një shkolle, është një shtetas irlandez. Sipas rrjetit irlandez The Journal.pe, heroi që neutralizoi sulmuesin është një emigrant 43 vjeçar nga Brazili, i cili po kalonte me motocikletën e tij kur pa një vajzë që po goditej me thik nga autori. Ai ndaloi duke goditur me helmet. Sipas autoriteteve, autori i cili u arrestua është një shtetas irlandez 40 vjeçar i cili jeton prej 20 vitesh në vend dhe jo një algerian siç u zbulua fillimisht. Në fakt policia pas shpërthimit të incidenteve tha se trazirat u shkaktuan nga një bandë çmendur huliganësh e drejtuar nga një ideologji ekstremi të djathtë dhe u bëri thirrje qytetarëve që të mos besojnë atë që shkruhet në internet. Ndërkohë më shumë se 400 efektiv policie ishin në gatishmëri të kësaj proteste masive.